Vishu, kjo është loja jone e ardhshme që do ta luajmë së bashku me Jarën edhe Sokolin. Sokol, besoj që është e kuptueshme që ti veshësh vet apo? Po. Veshësh vet, i zgjedh edhe vet apo ti kush ti zgjedh? Jo, vet i zgjedh. Edhe vet i zgjedh, bravo, edhe shumë bukur po dukesh pra, me qenë se i zgjedh vet. Jara, veshësh vet apo jo? Veshësh vet, a i zgjedh vet teshat, a ti zgjedhin prind? Mi zgjedhin prind. Ti zgjedhin prindërit, a je shpejt mu vesh? A e din që është loja e unë, visho? A e din regullat? Mi vish shpejt, tani kush ti vish shpejt, fiton. Kush ti vish shpejt, pra kush ti vish i pari edhe fiton. Bravo, Jara, e një gati, a e gati së gollë? Të fillojmë? Mirë, bravo, Ila. Jara, në 3, 2, tash. Ashtu. Bravo, Jara, bravo. Baroj. Jara, i lodha. I lodhë shumë. Jara, në ka lodhë shumë. Edhe është pak ma e vogël me moshë dhe natyrisht buzat janë shumë të ndoja, sepse këto kanë me uveshësi për njëra tjetërës dhe në me qëllëvi kemi marë të ndoja që me mujtë me uveshësi për njëra tjetërës. Por, Jara, kemi dhe tri sfida tjera. Pas pak. Sukëll, bravo, të lumë. Njëherë Sokoli filloj me i vesh veç kokën, burë t'i le, anash. Ma shumë t'isha mundesh me zgjedh të orkestra në një dyqani cili është brand francez me dy pika po ashtu në vendin tonë, kanë sjellë koleksionin e ri. Bëni mirë kur ju bleni fëmijëve tuaj tesha atje për shkak që materialet aty janë kryesisht pambuk organik, që është një material shumicor me trupin e fëmijëve dhe ngjyrosen me procedura micore edhe për lëkurën tonë, por edhe për ambientin festiv.